Mrakujt e ferit. Autori poemës Kollet Strabojini. Ende s'kisha lindur kur ma vodhën atë dhe unë ngrat. Qa njerës që hidhnin vale demonësh me talava dhe me shpat. Pastaj sërish ma vodhën atë dhe unë një brigade nda qakë shtrushkall, si të ishin fise pagan me pushkën me gjall. Ma vodhën atë dhe unë së treti një turm njerëzisht të egrë, se veç shkatërim mizori nuk dinin të bënin tjetër. Kur bëm revolucionin e madh, vandalët rëmbyen flamurin e fronin e than, e fituam këtë vakë fland. Pastaj gjithçka me themel u rënua, në rrugu shfaq dhuna frika. Kush ishte njeri i mendjes e i dijes, e vetmja rrugë që mbeti i shikja. Trutharët bënin politik të madhe, zgjidhju kuajt shprishja, shkatërimi që kuj bardh me miliarda dolar, që do të silte perëndimi. Po perëndimi dhe lindja si merrnin punët me nxitin, nuk kishin kohë të humbisnin me marrokët bukë shkallë të vendit tim. Të vendit tim ku ministra u bën hajdutët e kopukët patru, ata që në mitingje publike u shfaqen me pushke me hu. Ma vodhën atë dhe unë sa keq, kur i rëmbenin vajzat në rini, i morën si të ishin sklave me sjetë dhe i shitën kodoshet në Itali. Europa e lodhur tepër lisht në luftra balkanike barbarie, kish nevoj të qetësohej disi me misht të bardhë Shqipërie. Ma vodhën atë dhe unë ignorantët, kur i rafshuan lulisht e tanë mban, se njerëzit e egër nuk i duan lulet, as në province, as në Tiran. Ata ku do mbollën veç varret, në kodra, në fusha, në male, në qytete, në fshatra, në udhkryqe, varet i ngritën si lapidare. Koha t'inzare i këtë si uragan, mbi këtë vend e mbi këtë tokë. U bën pronare padron, kush merej me prostituta dhe drogë. Dolën dhe qa dredha man, të bëjmë politik për parimi, tash më krye hajdutët tullërin, për para na pret integrimi. Njerëz goj shqirë dinake t'inzar, me dhëmbët peshka qenë si sharë, që njëri tjetrin e shajnë në publik, me roce, me koc, me babe, me nan. Trumbetojnë lirin që se kemi, demagogët tanë kokët trash, kinë se nuk e din se nuk ka liri atje ku nuk ka s'buk të hash. Nuk ka liri kur je i papun, nuk ka liri kur nuk ke më shpres, i mbetur në mesudhve në mjerim, njeriut si mbetet vesh të vdes. Ma vodhën atë dhe unë kur i ka, ma vodhën atë dhe unë si të mos ish, erdh koha të ndihemi huaj në vendin tim kur u shfaqa sërish. E vetmja mundësi është të thëras deri në kup të qjellit me zërin prush. Ma vodhën atë dhe unë, ma vodhën, po këtu nuk të dëgjon më askush. E as mos kërko të gjesh fajtori, se shkon si bagët tia për lesh. Më e letë është të gjesh varin tënd, se hajdutin kopukun e vrasin të gjesh. Jeta e njeriut nuk pas ka më vlerë, veç ikja te i detesh mbetet si mundësi.
Kështu vandalët e kanë më të lehtë ta shalojnë të mjerën Shqipëri. Tani këtë vende sundojnë Alibaba me 40 hajdut qeveritar, me deputet si mumje egyptiane, një popull që u shkon nga pasi mar. Tani jam si një pelask pa vendlindje, një shqiptar mërgjimtar pa Shqipëri. E vetëmja strej ku mund të vë kokën është një vrimiu me emrin shtëpi. Sepse, o Zot, çdo që mbi këtë dhe në këto ku faru rejtje e mbollën, qa qenë birë qenë shtë vendit tim. Ma shkatëruan, ma vran, ma vodën.